Të ndëruar vëllezër dhe motra, kam ndenjë dhe kënaqësin që sot ndodhem në Pugradec për të mbajtur ligjëratën e kësaj jave, ditës premte, ditës gjuma, ditës tubimit, ditës së konsultimit dhe këshillimit me njëri tjetrin. Ne kemi nevojë të këshillohemi dhe të mësojmë nga njëri tjetri. Për të mësuar perlat të vërtetat e kësaj feje, ashtu siç ne i kam mësuar neve Kurani fëmëlart, fjala e Zotit, Gjeleshanehu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ajeti kuranor që unë përmenda më sipër është: o ju që keni besuar, udkhulu fi silmi kafe. O ju që besuat, hyni në paqe në tërsi. Pranojeni në tërsi këtë fe. Jo vetëm një pjesë dhe tjetën ta lëm ashtu siç është, sepse ajo është feja e natyrshme që i flet shpirtit të njerëzit, fizikut të njerëzit, për të kalumen, për të tashmen dhe për të ardhmen. O ju besimtar, teme e sotshme është paqja në Islam. Emri i Zotit është një prej emrave, Es-Selam, i paqti. Kur feja neve na orienton në këtë mënyrë, na udhërofen në këtë mënyrë Kurani famëlart dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po të njëjtën gjë ka vepruar në thënjet e tij, në veprën e tij, në jetën e tij, në praktikën e tij, ne themi jemi ndjekës profetit alayhis salam. Si jemi ndjekës? Sa jemi ndjekës? Jemi ndjekës të Hulefajr Rashidin. Sa jemi ndjekës? Hulefajr Rashidin el Mehdiin, të udhëzuar, thot pejgamberi alayhis salam. 4 dhe 6 të tjerë të përgëzuar me xhenet që në dynja. Kurani tregon se fillimi i zbritjes së tij ndodhi në natën e cila cilësohet nata e paqes. Selamun hiya hatta matla'il fajr. Suratul Kadr është kjo. Ajo natë është paqe deri në agim të mëngjesit. Pra fillimi i revelatës hynore, i zbulesës hynore, fjala zë ka filluar me paqen. Dhe kështu është cilësuar, ne e dimë shumë në Ramazan natën e Kadrit. Kurani misionin e tij e ka quajtur shtëpia e paqes. Dhe Kurani shprehet në këtë mënyrë: Wallahu yad'u ila daris salam. Allahu fton në shtëpinë e paqes, në shtëpinë e mirësisë, qetësisë, begatisë, xhenetin. Po këtë xhenetin si e përgatisim ne këtu në dynja? Duke u bindur atij apo duke rënë ndesh me urdhrat e tij, të Zotit, dhe me parimet dhe dispozitat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Paqja është një nevojë, prej nevojave më të rëndësishme, dhe njeriu shpejton e angazhohet për arritjen e saj. Popujt e ndryshëm vazhdimisht bëjnë përpjekje që paqja të mbretërojë tek ata, duke ruajtur të drejtat e secilit dhe të njëjtën kohë duke krijuar fqinjësi të mirë dhe më gjerë. Ne dim shumë mirë që paqja do të thotë me gjithë, brenda nesh dhe jashtë nesh. Edhe kjo feje kërë ka zbitur Zoti, thot la i krahe fit din, nuk ka imponim në feje, kush donë dhe të besoj, kush donë mos besoj, në fund përgjithsinë e ka për para Zotit. Ne, qëfa shembulli jemi i mirë apo i keqë për para njërzve, për të shpalosur dhe prezentuar parimet e kësaj feje dhe jetën e Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, apo mjaftohemi vetëm me thënje dhe ndërkohë që jemi në kundravajtje të plot me veprimet tona? Të ndëruar vëllezër dhe motra, natyrisht që një fjalë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në formën e lutjes, dua, është në këtë mënyrë, ku ne e lexojmë, e themi Allahumma ente salamu minke salam, te barek te adhel gjelali u el ikram, në namaz kur japim selam. Edhe në tehijatin tonë, në salavatet tona, kur qëjmë në salavatet mi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam: o Zotim, ti jep paqe dhe nga ti vjen paqja, i madhruar qofsh, o pronar i madhërisë dhe respektit, Gjeleshanehu, i lartë madhërishëm, është ai cili neve na ka krijuar, na ka bërë njerëz, na ka dhënë intelekt, mendje dhe logjik për të menduar, për të gjykuar çështjet dhe për të bërë një botë sa më të pashtë në këtë vend që neve jetojmë këtu. Dhe për të fituar dhe synuar ahiretin, botën e përtejme, inshallah o tala, botën e përhershme,
dhe ke daru selam, ke shpia e paqes, ke shpia e xhenetit në botën e përtejme që gjithë secili nga ne na pret atje, inshallahu teala. Të ndërruar vëllezër, natyrisht që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur dërgoi Muadh ibn Jebelin në Yemen për të transmetuar, për të kumtuar, për të shpjeguar, sqaruar ato gjëra që kishte mësuar nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nga ajo zbritje e Kuranit deri në atë kohë, së bashku transmetohet një hadith nga An Amir ibn Abi Musa an Abihi qala: Lema ba'atha Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam Muadh ibn Jebele ila Yemen kale lehuma, ty në dyve ju tha: Yessira wala tu'assira, wa beshira wala tunaffira, wa tatawa'a wala takhtalifa. Kur pejgamberi aleyhi sallam dërgoj Ebu Musain dhe Muadh ibn Jebelin në Yemen, ju pa të thënë në këtë mënyrë: letësoni, letësoni e mos vështërsoni, përgëzoni e mos largoni, mos neverisni njerëzit, mos i largoni njerëzit nga mesazhi i dritës, nga mesazhi i paqes, nga emri i paqëtuesit, kush është Allahu xhaleshanehu. Nga veprimtari më i rregullt, më i mirë i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe kur ishte në Taif, kur e gurzuan dhe e përsekutuan atë, a ju lutë Zotit, o Zot, ku edhe me leku t'i përmbjusim ta, t'i shkatërim ta, jo. Edhe nëse prej tyre një thot, la ilahe illallah, Muhammedun Rasulullah, prej genit të tyre, prej fisit të tyre, mua më mjafton. A ishte Rasulus Selam, a ishte profeti paqes, ene rahmetun muhdetun, thot pejgamberi sa selam, unë jam mëshirë dhuruar nga Zotit, nuk kam ardhë për të mallkuar, nuk kam ardhë për të larguar, nuk kam ardhë për të neveritur njerëzit, për kundrazi ata ishin zata në këtë gjendje, unë kam ardhur t'i afroj ata, unë kam ardhur që t'i paqëtoj ata, unë kam ardhur t'i rregoj atyre se si duhet me besuar, që të shpëtojnë dunjanë e tyre dhe ahiretin e tyre. Yessira, letësoni, letësoni me vend, jo pa vend, jo si pas logikës, jo si pas mundjes tonë, kam fjalën për udhëresat. Wala tu asira, mos vështërsoni. Pse i bëni këto gjërat? Ku si bëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ishin të natyrshme veprimet e tij, thënjet e tij, jeta e tij. Edhe njerëzit që nuk e besonin, që ishin përreth tij, kur shikonin ke fytyra e tij, asnjë lloj gënjeshtre, dhe dëshmonin, dhe pse nuk e pranonin, mbase nga inati, mbase nga urrëtia. Okej, çështje e tyre, ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qoftë edhe një çast. Qoftë edhe një qast, a ju mundua t'ju kumtoj, duke u letësuar, duke u shpjeguar fenë e Zotit. Duke u shpjeguar atyre kush është Zoti krijuesi i gjithësisë që na ka krijuar, ne dhe ata, dhe gjithçka tjetër. O beshira, përgëzoni, përgëzoni njerëzit. Jo duke i terrorizuar, duke i thënë atyre do shkoni këtu, do shkoni atje, nuk kemi kompetenca ne. Ato janë të madhit Zot. Ne kemi për detyrë kumtimin. Profetët që u ka thënë Allahu xhaleshanu, ju keni për detyrë kumtimin. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Pejgamberi alayhis salam kur shkoi te Ebu Talibi, që donte me shumë dëshirë që të pranonte Islamin, të fitonte se ishte në agoni, që të fitonte botën e përtejme sepse ishte kujdesur shumë për të. Dëshira ishte shumë e madhe, por Zoti është ai që i hap zemrat dhe i udhëzon ata. Innaka la tahdi man ahbab. Ti nuk e udhëzon atë që don ti, walakin Allah yahdi man yasha. Por Zoti udhëzon këtë doj vet. Si të doj vet. Ne duhet me kry detyrën ashtu si duhet, me gjitha parimet e saj. Wala tunaffira. Mos largoni. Mos i shkatroni njerëzit. Mos i neverisni njerëzit. Mos krijoni urrëti ndaj njerëzve. Mos krijoni nxitje ndaj njerëzve. Kjo nuk na shkon ne si musliman. Nuk na shkon ne. El muslimu men selim el muslimuna min lisani hi wa yedihi. Muslimani, si që është edhe në hadithet që i kam përmëndur këtu, musliman i kompletuar është ai nga gjumha dhe dore të cilit të gjithë muslimanët, të gjithë njerëzit janë të sigurt për i ti. El mu'minu men emine nësu gjemian. Besimtari ideal,
i mirë është ai i cili njerëzit e kanë të sigurt jetën, pasurinë e tyre dhe ekzistencën e tyre janë të sigurt nga ai njeriu që ka besuar Zotit. Njëri që thotë kam besuar Allahut, kam besuar ditës gjykimit, ditës llogaris, të dal para Zotit, a mendohet që ai të bëj gabimet kësaj natyre, të nxis urrëtie, të shkatroj, të neveris, të largoj, të urrej njerëzit? Nuk duhet me qëndrua urrëtia kene. Zoti i ka krijuar për të na sprovuar, po ne nuk duhet me ra pre këtyre gjërave. Pranajth edhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që neve na uthrëfen wala tunfira. Mos i largoni njerëzit, se nuk fitoni asgjë. Mos u bëni prej atyre njerëzve të falimentuar, men il muflis, e të drunë men il muflis, të dhe vjen sallallahu alaihi wasallam, e dini kush është i falimentuar? Jo, nuk e dim. I falimentuar thon sahabët ai që s'ka para, s'ka pasuri, kjo ajo. Jo, falet, lutet, gjitha gjërat i bën. Shank të fyn atë, bën këtë, nxit atë, vret atë e tjera me radhë. Kur shkon në ahiret, gjitha sevapet i shkojnë tjerëve dhe pastaj kur s'ka sevape, merr gjunafet e tyre. Dhe muslimani nuk e kupton këtë. Të ndëruar vëllezër, duhet i thrasim pak mendjes dhe ndërgjegjes tonë. Pse bëjmë një vepër kur ndërgjegja jonë thot jo, zemra, thot jo, dhe ne e kryejmë atë? Hadithi profetit ishte ky. Dhe Allahu Gjeleshanehu na thot neve në Kuranin famullart, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmetin min Allahi lin te lahum, wa law kunta fadhdan ghalidha al-qalb lan faddu min hawlik. Ti ishe i but ndaj tyre, ndaj atyre, nga se Allahu të dhuroi mëshirë, e sikur të ishe i vrasht e zemër fort, ata do të shpërndaheshin, do të largoheshin. Njerëzit që ti i rrethon, ka ardhur për të kumtuar fen atyre, ka ardhur për të kumtuar dispozitat, normat atyre, si të falin, si të luten, si të kryejnë adhurimet ndaj Zotit dhe për të fituar ahiretin. Nëse ti je i vrasht, nëse ti je i nevrikosur, nëse ti vetëm veten mendon, si të afrohen njerëzit ty? Çfarë shembulli jemi ne? Kur pejgamberi alayhis salam këshillohet dhe paralajmërohet nga Allahu xhaleshanu se të kryej detyrën, po ne? Po ne, ne nuk kemi ata njerëz të cilët që jemi profet, hasha o kellaja, as dietarët më dhe i nuk jemi, dim sa diturit caktuara, dhe mundohemi për t'i përcjellur atë sa i dim, por ama jo gjithë se cili të bëhet gjithëolog, dhe pasaj të prish punët e të gjithëve, edhe ku ne mërë të fes, feja janë gjithë tjetër, veprimet e muslimanit janë gjithë tjetër, veprimet e njerëzit janë gjithë tjetër, sa herë që veprimet e njeriu nuk përputhen me normat dhe dispozitat e frymës së Kuranit dhe të hadithit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve të tij, gjeneratave të mrekullueshme, atëherë vëllai i dashur, vëllezër të nderuar, ta kërkojmë ne gabimin ke vetja jonë. Pikë së pari jemi prokuror të vetes sonë dhe avokatër të të tjerëve. Po nuk, po mos jesh i prokurorëve të sonë, asnjëherë nuk e korrigjon ti. Nëse thua unë jam i diqëm, unë i di këtu, kjo është kështu, kjo nuk bën, kështu e ka thënë pejgamberi selam, pa asnjë lloj argumenti, pa asnjë lloj gjëje, gjithë secili hoç, gjithë secili ulema, gjithë secili dietar, prit pak. Si ndërtohet paqja kështu? Si ndërtohet e vërteta? Ne a duke u zënë me njëri tjetrin? Nuk shkon kjo gjë kështu. Në asnjë mënyrë, në asnjë rrethan. Pejgamberi selam tishë thot zemër fort dhe i vrasht, të gjithë njerëzit do të iknin. Qa bëri sallallahu alaihi wasallam, ai e kreu misionin e tij në mënyrën më të përkryer sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, wa tatawa wa la takhtalifa. Prap hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na shprehet në këtë mënyrë, pra lehtësoni e mos vështërsoni, përgëzoni, mos nevrisni, mos largoni njerëzit, njëri tjetrin dëgjojeni, respektojeni dhe mos u përçani dhe mos u ndani në mesin tuaj. Kjo është shumë e rëndësishme. Këtë na e ka lënë që ne ta zgjidhim me vullnetin e pjesëshëm që na ka dhënë Zoti me mendjen, që ne të merremi vesh, ne jemi njerëz. Pse mos kemi asgjë që mos merremi vesh me të gjithë njerëzit? S'kemi as, nuk na mungon asgjë mos me ndërtuar paqen në mesin e njerëzve. Ti me gëzimin e tjetër e tjetrit kur gëzohesh, fiton sevape. Ose duke thënë që unë jam më i miri dhe ai tjetri të mposhtet, vllai dashur, atëherë po të vjen djathas mbase djalli dhe ti zbukuron veprimet tua dhe ti mendon që je më i miri. Kjo nuk është me parimet islame.
Kjo është me parimet e oreksit tatë. Feja nuk është si pas oreksit njëriut. Feja është si pas shijet, ashtu si që ka vendosë, i madhi zatë, Gjeleshanëhu, dhe si pas regulave dispozitave të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërua vlezër, duke folur për paqen në islam, paqen në islam është shumë një gjë, shumë e madhe, shumë e gjërë. E rëndësishme është që ne paqen të ndërtojmë mas pari me zemrat tonë, me ndërgjigjen tonë, me veten tonë. Të bëjmë një llogari me veten tonë, kudo që jemi, në punën tonë, në raportet tona, me familjen tonë, me njerëzit përreth, me këdo, ti pasqyrosh ato vlera që ti ke mbartur dhe je ushqyer në mendje dhe është gëzuar zemra jote, që ti përfaqëson një besim të caktuar dhe e pasqyron në mënyrën e duhur, në mënyrën e mirë. Lekat kane le konfi Rasulillahi usvetun hasene. Ju kini një shemë mrekullueshëm të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për kë, pra të cilin, beson ditën e gjykimit, llogarinë dhe e përmend atë shumë. Tani ta marrim këtë ajet duke e medituar dhe duke kuptuar drejt. Ai është një shembull me ne sa jemi me atë. Ne zbohemi si ai, ama ti ngjajmë atë. Ti ngjajmë në butësinë e tij, në buzëqeshjen e tij, në heshtjen e tij, në punën e tij, në veprimet që ai krynte. Ai edhe pse përsekutohej, edhe pse shahej dhe fyej, ai kurr nuk ngriti dorën. Ai dhe shokët e tij, edhe besimtarët e mirë në gjitha kohrat, asnjëherë s'kan ngritur dorën, edhe pse ndoshta janë lënduar. Ama gjithmonë kanë thënë, o Zot, udhëzoj ata, drejtoj ata, se nuk e ditë. Kështu tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu më kfir kaumi fe innahum la ya'lamun. O Zot, fale popullin e satan, nuk e dinë çfarë bëjnë. Nuk e dinë s'u ka ardhur akoma. Unë kam marrë për t'ua shpjeguar atyre, ne kështu do të më qenë. Pra, mesazher të qetë, me mendjen kokë dhe me këmbë në tokë, dhe duke shpjeguar fjalën e Zotit dhe jo duke e nëpërkëmbur atë sipas orekseve tona dhe duke dhënë fetvat tona sipas dëshirës sonë. Qoftë fetvaja, qoftë vendimi, qoftë gjithçka tjetër jepet nga njerëzit e caktuar dhe kompetent për atë punë. Secili prej jush këtu është kompetent në zanatin e tij, në punën e tij, në profesionin që ka mbaruar. Edhe teologët, edhe dietarët patjetër janë kompetent të specializuar për çështjet fetare që kanë bënë me besimtarët në veçantë dhe me njerëz në përgjithësi. Nëse gjithë secili nga ne t'ju përzihemi ju në ato punë tuaja, mbase ju jeni profesionist, ndoshta qeshni me ne. Ne nuk qeshim me ju. As ju s'do të qeshni me ne, po ne do të korrigjojmë njëri tjetrin, do të themi secili në vendin e vet, por ama ta ndihmojmë njëri tjetrin në një pikë caktuar, në një emrus të përbashkët. Kjo është që ne ta mbjellim pikë së pari në zemrat tona, në mendjet tona, në familjet tona, më gjërë dhe të pasqyrojmë modelin më të mirë të fesë islame dhe më të shkëlqyer të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Elus Allahun xhaleshanuhu që të na bëjë ne prej atyre njerëzve të cilët nga gjuha jon, nga dora jon, nga çdo veprim yuni askush nuk lëndohet. Asnjëherë, sepse i e fitimtar gjithmonë në ahiret inshallahu taala. Sepse ai durimi që ti bën këtu, nëse shpërblesh sepse ke besuar, ne jemi në botën e sprovave, në botën e sprovave të ndryshme që muslimani sprovohet më shumë, pa më edhe sevapin e merr atje në botën e përtejme. I lutem Allahut xhaleshanuhu që na bëjë ne prej atyre njerëzve që as me zemër, as me mendje nuk e çojmë që të ndojmë dikë tjetër. Jo më të përgojojmë atë, jo më të mbartim lafe dhe të shetheme për atë, dhe kur sot në base, edhe rritet sociale e në mundësojnë shumë gjëra, ku ajo përdojt për mirë, okej, po pse e përdojni për keq atë? Duke shar dhe duke fyrë njerëzit e tjerë, ju me ndoni se fitoni se vape, ju me ndoni se jeni fituar ndo një gjë, atër e shfaqet hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, menin muflis, kush është i falimentuar. Dhe ti nuk e kupton që je duke falimentuar vetën tënde, pa e kuptuar sa që je duke bërë. Jo se nuk ke mendje, mendjet e kemi gjithë, pa aty na vjen sipas shijes tonë oreksit për momentin, hajde të flasim për filanin, flasim për tjetrin, ta shajmë filanin, të lëndojmë të tjerët, jo të ndërua vëllezër musliman. Nuk është feja në këtë mënyrë. Feja është shumë ndryshe nga ajo që ne nuk po them. Gjërat mira kemi sa të duash, nga ajo që neve jemi në kundravajtje me të. Kjo është gjë tjetër. I lutëm Allahu Gjeleshanohu që të nabëjnë e për atyre njerëzve në këtë vënd dhe kudo anë e këndë botës të sjellë mirësi dhe begati
në vendin tonë dhe gjithë njerëzisë t'i udhëzoj, t'i drejtoj në rrugën e duhur, në rrugën e drejtë, që ata për veten e tyre të jenë fitimtarë në botën e përtemim. I lutëm Allahu Gjeleshanu që të në bëjnë e për aty e njerëzme duke njësu nga fëmijët tanë, që ata t'jenë me edukat dhe moral, duke ushqyer drejtë ata, duke i edukuar ashtu si duhet për t'i edukuar. Zotin a bëvë ne për aty e njerëzit që respektojmë nanën dhe babajnë, respektojmë lidhjet familjare, lidhjet farefisnore, lidhjet shoqërore dhe gjithçka tjetër. Kjo fe i kam mbledhur të gjitha, i ka futur në një kuadër të caktuar, që muslimani në çdo sekuencë të kohës së tij, në çdo minutë, çdo sekond, të fitojë shpërblimet e tij. Një moment vërtet, shpesh herë është mosminjohës, është përbuzës, është mendje madh, është egoist. Këtë gjëra Zoti ka krijuar, ama këto kurohen nëpërmjet ushqimit të Kuranit. Të kurohen nëpërmjet adhurimeve, të kurohen nëpërmjet punëve të mira, të kurohen nëpërmjet lidhjeve tona të forta dhe të drejta të qëndrueshme, të kurohen nëpërmjet paqes sonë sociale në përgjithësi. Të nderuar vëllezër, qoftë namazi, që është shtylla, prej shtyllave themelore të Islamit, dhe gjitha adhurimet e tjera që janë si shtylla dhe në detaje, neve nëse nuk na ndryshojnë sjellje, nëse nuk kanë efekt në zemrën tonë, në sjelljet tona, në praktikën tonë, atëherë të bëhemi prokurori vetes sonë. Nëse namazi nuk na largon neve nga fjalët e lyta, nga përgojimet, nga thashëthemet që ne falemi, atëherë jemi falur në mënyrë mekanike. Jemi falur në mënyrë simbolike. Feja nuk është simbolik. Feja është që ti ta jetosh atë, është shumë e thjeshtë. Ta jetosh dhe ta ndjesh atë. Ajo feja është që të ndryshon sjellje ty, a nuk i dimë në sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, para se të bëheshin musliman si ishin, dhe si u bën. Nëse ata deri dje, para islamit, si pas traditës tyre, edhe pse ju linte një gocë, e kishin adet për ta varrosur, për ta vrarë të gjallë, erdhi islami dhe i zbuti Zoti zemrat e tyre, që edhe një miz nuk e shkelnin me këmbë. Kjo është feja. Kjo është ajo që neve na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Hapeni Kur'anin kudo. Hapeni hadithet. Shikoni komentimet e tyre. Mos i merrni në mënyrë superficiale dhe pastaj të bëheni gjithë dietar. Dietar jeni secili në fushën tuaj. Elus Allahun xhaleshanu që na bëjë neve që namazi ynë, adhurimet tona të na ndryshojë sjelljet tona. Ti bëj zemrat tona të paqta, që gëzohen në të mirën e tjerëve, ti bëj zemrat tona që ta duam njëri tjetrin, të shtoj vëllazërin në mesin ton. Allahu xhaleshanu lëshoj gjithmonë paqen deri në frymën e fundit, duke thënë la ilaha illallah muhammedun rasulullah, që është deklarata hynore e cila është një viz që neve na deporton në botën e përtejme. Atje udhëhiqemi, nuk udhëheqim më. Atje do të udhëhiqemi, s'kemi më. Ato që kemi bërë dhe mëshira Allahot, inshallah, që të na te kaloj dhe të na mëshiroj, i lutëm Allah Gjeleshanu që në pranoj gjithë shka, inshallah, të ala, gjdo pun që bëjmë të mirë, në lërgojnë nga keqja, Zotin Abba prej aty njëzve të cilët kemi zëmër pasër, lërg nga zilija, lërg nga uretja, lërg nga smira, duke vendosë dashurin, dhemshurin, mirësin, begatin dhe gjithë shka pozitive në këto zemër të cilat. Kjo zemër është orbita themelore që lëviz trupin e njeriu shpirtërisht.